Kjo ngjarje ishte rënd, ishte rasore. Po ndonjëherë do informacion më të vërtetë se ç'ndodh. Kjo ka rënd fal, kjo ka rëndësi shumë të madhe organizimi jashtë mirë. E kupton ku është krimi apo? Çfarë ka ndodhur konkretisht? Do ta dish sot çfarë do ndodhi në Shqipëri, në politikë më shpejt e mëson atje në burg se sa e mëson në këto ambiente po. Politika i mbron ata, jo ata zgjedhin politikën po. Ka një gjë, burgjet sot kanë preferenca politike, madje kanë marrë dhe vendime politike. Ishte rasti i Rogozhinës, sepse ne vërtet alarmohemi, u fut pistoleta. Ata me i gardian. Ja, një minutë, po s'ka rënsi ajo, mos janë interesa, pastaj që sporte në favor. Futen dru atje. Jo, futen dru, po si i dike burgjet i futi andru, kush dhe më thënë... Pjesa me madhe se i di si... Sigur rrien ta masa, po masa ndëshkimore, tjera, mënyra... Jo, se vjen avokati popullit po e rrave... To krijojnë mundësin që të futen dhe element tjerë, se sa herë, atë të burgu... Nga burgu komandohen në shpëndarje, në vizje, sasira, tonelarash, droge...